fillimisht cilat janë prioritetet dhe sfidat që mendoni se do të keni gjatë mandatit qeverisë në ministrinë që ju edhashni. e dhënë. Ëh, ne si Ministri e Forcës Sigurisë, si Forcës Sigurisë së Kosovës i kemi përmbushë kapacitetet operacionale realisht që janë të vlerësuar nga shëlltarët ose nga ekipet e NATO-s në vitin 2013, dhe deri me tani kemë arritë që pas këtyre kapaciteteve që një farforme të inicojnë, mos të inicojnë analiza e rishikimin strategik për sektorin e sigurisë, edhe në kuadrë të kësaj, ka ndalë disa rekomandime ku këtë procesi transformimit është dashtë që ndodhë në 2014-ën, por për arsye të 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 njohura, nuk ka ndot procesi transformimit siguris, të forcës sigurisë në forcës atë armatosurat Kosovës. Ne i fokusin kryesor e kem për mandatin ton mirëmbajtjen edhe avancimin e kapaciteteve egzistusë operacionale, zërimin e bashkunimit ndërkomtar atë rajonal dhe global, si dhe transparenca, logarithenja, por fokusi kryesor, jo i një është procesi transformimit forcës sigurisë në forcët armatosur atë Kosovës. Dure Ministrë, kur për të të bë bëhë transformimit fëse kësë në ushtëri? Ne, si forcës sigurisë Kosovës, e kemi një strategjit të integrimit komunitetit, e kemi një plan të veprimit, realisht që e, e, jem të punu shumë si gjitha këto aktivitetet edhe jem masë i bindur si mrenda mujt shkurt vitit tashëm, ne si forë që sigurisë do të përmbushim gjitha të aktivitetet që janë prapame si pas planit dhe primit, sepse në kodrët planit dhe primit janë disa aktivitetet që janë realizu, janë një pjesë e aktivitetet që janë realizime si për, por një pjesë sjetër e aktiviteteve pritet që të realizohet pas vendimit për transformimin e Forcës e sigurisë të Kosovës, forës e të armatosërë të Kosovës. Por ne si forës e sigurisë, me se diku ka mesi shkurti do të jemë nga që me ato do të realizojmë gjitha ato aktivitetet që jenë të parapome me planin e veprimit. Uh, për pos pi planit uh, që ne e kemë angazhimet, ka dhe qeveria angazhimet e veta, i ka dhe prezidenci, prezidenti aktivitetet e veta, dhe uh, gjitha këto uh, duhet realizohen edhe në një bashkëpunim ose një koordinim të mirë edhe me faktorë me me në me meqë me partnerët tanë që nga kanë dimun rukëtimin tonë, uh, në rrugën tonë të lirisë për marë dhe rikëtu ku jemë. Uh, uh, a do të jetë uh, penges lista serbe në për formimin e ushtërisë? Nëse po atëherë, si do të vëpërani? Uh, po, tani është herët kjo të bisedohet a do të jetë si penges, për ne është te për më që ne uh, për tona, angazhimin tonë që të fokusojmë drejt integrimit mirëfelt të komunitetit jo shumit, si që dini, Ne dheri tani kem të i kalu dhe kvotën në 10% pjesë të komunitetit në kuadrët strukturave të FSKS. Dhe realisht për një nare parashofim që tiftojmë edhe politikant, deputet sërb, që të vinë të vizitojnë forcën e sigurisë Kosovës, që të njëftojmë qëka është forësën e sigurisë Kosovës, cila është struktura e sajë, cila do tjetë nesër struktura e forca të armatosura, misioni, pastaj të hapim një debat rreth shërcimeve që ata mund të kenë në lidhje me transformimin e forcës së sigurisë Kosovës në forca të armatosura, pastaj edhe të organizojmë edhe një takim me komunitetin që tani janë pjesë e strukturës që janë mirë të integruar, që ne kemë bër për të vazhdushme që të organizojmë edhe trajnimet, kurset në gjurën Shqipë, në gjurën Angleze me qëllim të eliminimit barjerave të komunikimit që është para kusht për tarmen. Po ashtu, komuniteti jo shumic janë mirë të integrum në veç para një mujtë para fërshesht 30 dhe dhe, dhe, dhe dhe kem pas mundësin edhe të shofim edhe një gradimin e pes pjestarve të komunitetit jo shumic në gjellan. Kemi edhe pjestarët tjerë që të kanë përfënduë Akademin Ushtarake në Macedoni, që në këthy dhe tani po kontribuojnë në kuadrët forësës sigurisë, në kuadrët strukturës, që po punojnë në ngritin e dhavëcimin e kapaciteteve për të përtarve. Cela mënyrë të të funksionante mësë mire që Kosova të bëjë shumë shpejt më ushtëritë të sojë? Por, unë me ndojë si mënyra e më mira është kjo, që kjo të ndodhë për mes ndryshimeve kushtetuse për shkak se edhe komuniteti jo shumic është pjesë e vendimore, pjesë e ndryshimit kushtetutës, por edhe rrugtimi jo në drejt integrimit NATO në BE është shumë me letë nëse kjo ndodhë me ndryshime e Në cilat shtetet e botës të rvitet apo angazhohet FSK-ja? Ne kemi bashkëpunim shumë mirë me 13 shtetet të botës, por ato shtetet që i paraprin uh, janë shtetet e bashkuarët Amerikës, ne kemë një bashkëpunim. Shkel që ishtë me shtetin e Ajovës, ku i kemë bini që aktivitete më rënda vite, vitit që qoftë stërvitje individuale, kurse, trajnimet, ndryshmet, lamive, caktume që i përfundojnë, edhe kemë rastin që shumë kadet tanë, shumë oficer tanë që shkojnë, shkollohenë, jashtë në përshtetër e për akademi në i janë të përgjedhën edhe si matë mirët e kemë rastin ja ku akur, kemë edhe fotografinë në shtetë në Britaninë, në këtë shtë Britaninë e bashkuara në Britaninë e madhe realisht, ku është shpallë si kadeti maj mirë, kemë vester point e në shumë e shumë akademi prestigjose, ku kadet tonë kanë të regu rezultate, shkelqyshme dhe në kanë bo mundi krenar që janë pjesë forcës sigurisë edhe janë premtus edhe për tardmen e këti instituciones që tanë i jemë këto. A është rritur budgete për formimin e, e ushtërisë? Në krasim e vitin fiskal 2017, e, budgeti planifikum për vitin 2018 është prafërështë 1.500.000. 5% në ngritje budgetit. e buqetit, edhe pse e, është debatu shumë rrëdhë buqetit, a është i mjaftu shumë apo nuk është, e, ne e kem pas një ndëgjim buqetor me Ministrin e Finansave, gjemë rënd të akort për fillimisht që me këtë të rritjet që të vazhdojmë aktivitetet tona realizimin apo e, zbatimin e aktiviteteve që kem, kemë, ndërsa pas marrës vendimit politikë për transformim, këj bugjet do të ketë rritje si pas të rishikime ose si pas rekomandime dhe të rishikimi të strategjek së sektorit sigurisë. Me qëfar loj armatimi pa i se të FSK janë? Uh, forca sigurisë Kosovës uh, tani uh, posedon armatimin në bas të misionit aktual që e ka, forca sigurisë me armatim të letë, dhe ndërsa për misionin tjetër, të të ketë armatim tjetër, sepse ne mendojmë në tarmen të ngritim kapacitetet mbrojtë që ne si shtetë nuk kemë pretendime teritoriale nda jasë një shtetit edhe presin që dhe shtetet tjera të kenë qëndrimin e njëtë, por ne synojmë që si forë që sigurisë Kosovës të ngritim kapacitetet mbrojtëse. Zotë minister, që është mesaj juaj për vitin e ardhën? Une fillimisht kësha dashtë që në mes të mediumit ju i Kosovës, të përshëndesit të gjithë pjestarët e forës e sigurisë e Kosovës, familjarët e tyre, të përgëzaj pjestarët e FSK-së për sukseset që i kanë arritë në vitin 2017, që ne kan, kanë bo me mundi krenarë, edhe që endë FSK-a vazhdojnë të ketë një respekt edhe një vlerësim të jashtë në opinionin publik që tisa herë më radhë është vlerësu si organ organizata me besushme në vend edhe kësha dorë që në ratë parë të realizohem objektivat, të synimet tona për vitin 2018 edhe të realizohem pritjet e qytetarve të rëmbullaksojmë shtetin është të cine Kosovës duke transformuar forcën e sigurisë Kosovës të armatosurë. Por fond, e, një pyqe pak ma atraktive, më këndë dhe ku do të apret në këtë vitëri 2018? E, po, unë si pas traditës shqiptare, zakonisht natën e pare pres me familje, por një pjesë kësa rada komendu si të kalë edhe me pjesëtartë fësë e kësë, si atë pjesën e ndrimit më të motëve, edhe sigurisit do të jam edhe në për gazem me shok me pjestar të forës sigurisë Kosovës, sepse kjo është krenaria e jonë dhe ne do të vlerësojmë edhe ata pjestar që ne kur festojmë shpeja ta janë për dëtyra dhe funksionën e ndryshme. Zotë i Minister, falem dërë e shumë për... Falem dërë e të dhe për juve.